fillimisht kisha kërku dje, veç që kemi njoftu edhe kërpëkrojnë se dje, kërpëkrojnë jetish, kisha kërku që për shkak konfliktit interesit për një qashtje për cilën veç kemi diskutua dhe hera të kaluara, që të nalirojnë salën se nuk mund t'jenë prezent takimin e këshillit para se mu vendosë. Mu më vjen keqë, unë edhe një mail ju kom njoftu, ju kom shkru, unë e di punën dhe kontributin e ju që e këni dhonë kërimin e këshillit prokurorat Kosovës, barën më të madhe këni pas ju dy, së bashku me Ismet Kabashin, mirë për tash kemi arme një gjendje që nuk mund të vazhdojmë tutje, sepse edhe ju edhe unë për shkelim ligjin, unë për vetës jam interesu me shkel ligjin, nuk do të përgjigjem ndalisht për kërken pra asë për veti, unë si kryesu si i këshillit, kështu mendoj. Kisha kërku mirë kuptim. Nëse ka mundësi kërku. Nëse ka mundësi. Unë e kisha prit mu deklaru këta... Një fjali nëse ka mundësi. Unë ju përshëndos gjithë si një prezent. Këtë fjali se thot kushtu si detyre se kërpërkurori dhe këshillit nuk është me vend, sepse pika 2 rendit ditës është konsumu. Dhe ajo nuk duhet fare të figuroj si pika rendit ditës. Sepse më lirë në fund e kemë vendosë për këtë qështje. Nuk ka e qka është adakta, rast të gjykuar, nuk gjykuat dhe njerë, më shparim. Faleminderit. Faleminderit. Predsjedniče, që... ja sam lično, u stvari predlažem da savjet odluči da se tačka 2 skine sa dnevnog reda i da nastavimo sa radom. Bez da se udale sa sednice tužiteljica Sevdija i tužilac Jetiš Maljoku kao članovi saveta, jer su oni fakat je da su članovi tužilačkog saveta. Unë vetëm desha të shtoj se jem shumë i befasuar me këtë kërkesën të cilën e kemi marrë dhe për mes e-mailit me të cilën janë njoftuar prokurori Sevdije Morina dhe zotri Jetiš Maljoku. Nuk e shot udhës, nuk ka të bëj fare për ndonjë konflikt interesi këtu. Ne këtë çështje e kemi shqyrtu në takimin e kaluar dhe mendoj që pika 2 e rendit të ditës nuk ka vend, do thotë, të qëndroj në kuadrë të rendit të ditës, pasi që e dim se për zotri Jetiš Maljokut i skadona fati deri më 15 korrik, ne në takimin e kaluar, do thotë kemi, është vazhduar edhe për një vit mandati antares Sevdije Morina, kështu që mendoj se nuk i kemi shkelur as një ligjë këtu, as kushtetutën e Republikës së Kosovës. Još nešto, predsjedniče, ako mi dozvoljavate. Ovim predlogom moje je mišljenje da narušavamo ugled jedne nezavisne institucije. I ja sam izričito protiv toga. Unë ndoj se me këtë jemi edhe duke shkelur, do thotë, prestigjin e prokurorisë shtetit dhe jam kundër këshillit prokurorial dhe unë jam kundër kësaj. Më duket që ju, zotë ju shtrusit e tyres, krye prokurori dhe kryesuesi kësaj këti trupe këshillit prokurorial, spoku do është me respektu regulorën bi punën e këshillit prokurorial edhe me procedu me rende, jo me dojnë pikën e dytë, fillimisht me diskutu pikën e dytë. Ju duhet një me paracit në propozim rendin e ditës, me shkun pikën e por të e dyta me dojnë të kjo. Shkoni me rendi ju lutën, kom besu që i drejt tash e keni mësu, për regula po si duket jo. Mu më vjen keqë se një akështu në këtë përbomje nuk mund të vazhdojnë takimin, takimin e për takimin mbyllët, për takimin e radhës ju njoftojmë më kohë. Faleminderit. Predsjedniče. Që po ki venin kvarum kem, po vazhdojmë. Mendoj se vetë me mënyrë është që të shtyë në tërsi, mos shkojmë me këtë pikë të rande ditës. Unë absolutisht mos nuk dëshoj të involvohem, ma shumë, nuk dëshoj të involvohem, sepse kretë gjuhë me dhejë tash është bo për këtë qështje, edhe na nuk e respektojmë vëlletën e antarëve të këshillit, ju me ngullë këtë një me mëtë ledhe, kjo më ledhe, unë mendoj që e ka unë barësyën, e ka unë racionalitetin, gjithë, unë nuk mund vazhdojmë atë utim, as një përsytim të rande ditës.
Hvala, Florent, mi smo čuli tvoj... On. On je što je za...